Unë di që kanë miliru ata. Pse je ka që sigurt? Se kur gjokesh nuk kanë bo, e di që s'kanë faj. Nashta kanë faj. Ku e din ti? Bashpa kur gjo nuk i marrë kërkush. Ose... Nashta dikush i ka shtimi arrestu ata. E di ku po e gjun fjolin. Ama më ka hi një farmenje. Më s'ke pështjelë dhe ti najsen me ta. Bob, ripa ka sa vet. Drita kur pun të këqia nuk ka bo. Nuk është pun e keqe veç me ladru megjave. Po dhe me punu kundër dërzhovës. Kur dërzhova nuk është e jotja, nuk i qysh me dosht.